Poj, po të kallzoj drejt. Po unë jam shku më të re Steflizerka. Steflizerka edhe të kom thonë se Instagramin mos ma përdor kurr. Facebookin kurr. Ato Snapcopin të kom thonë kurr. Snapcopin, je pa Snapchatin. Bash që aty, në qatë farë TikToki, aty, po të kallzoj drejt me hi, po të ranojshe, po të lonshin men, shka kish aty? Aty s'haj me detaj. Dy herë ja kum qyroj me ri. TikTok. TikTokin. Për shtimin për të nisë. Mama, qa talent që jo mo në po të me thonë, a vërtet, qa që po marrë loj ka për më Që që keni hesapin, te ku jeni? Mos gabo mu përzin e... Tem, që reguen shpit qik, ta për të më përzit i mua. Zotni, tash jeni vjetër, fëmija tash ka drejt me vendos. Ku shokim si ti lopit, a? O po, mo bre se të një të mi ke hupë shumë sa Po ta hupi kësi hupë, na, ku e keni hesapin, mua betin? Hesapin, më tha pak ma herë, tha me dy sene i kom pëlqy, me TikTok edhe me, me, me shtalot shëpe, që aty ja kom qillu. Qëto... Edhe unë e me të kallzu Jo, të miri. rajt, na dolëm edhe në restaurim. TikTok i bje poshtë. Ku e ki gjo, a ke pa gjolën e kësajna? S'është me rëndësi. Qysh me s'o me rëndësi, ti me Ma ta veç me kon reja miris. Hej, s'o problem.